Zoti Rama, çfarë diskutuat sot në mbledhjen e kryesis? Jemi në hapet e fundit të përgatitjeve për zgjedhjet. Në fund të muajit bëhet regjistrimi i kandidatëve, i listave për këshilltarët dhe nga ana tjetër përtej këtij aspekti është edhe aspekti programatik i fushatës, specifikat e zonave të ndryshme, si edhe përmbajtja thelbësore në rrafshin kombëtar në një moment kur përtej të gjitha vështirësive që kemi hasur dhe përtej kontekstit as pak të zakonshëm të përgjithshëm të ekonomisë si rezultat i luftës, si rezultat i shtrëngimeve në mbar Europën, jemi duke ecur mirë, kemi bërë një hap të rëndësishëm me rritjen e pagës për mjekët specialistë, që më në fund duke filluar nga muaj prill do të shpërblehen si pas pagave të larta të rajonit. Jemi faktikisht barazuar me Serbinë në pagë, jemi mbi Kosovën dhe në një mesatare, do më thënë, të lartë. Të gjitha vëndet tani janë paka shumë rreth të njëjtës pagë, po bëjmë ligj të ri për një tërsi profesionesh dhe detyrash në shërbimin publik që kanë të bëjnë me aftësitë veçanta, duke filluar nga aftësitë digjitale, në kushtet kur do të forcojmë shumë mbrojtjen kibernetike, në kushtet kur duhet të japim një shtysë të re revolucionit digjital, kemi nevojë të ofrojmë paga që të jenë paga konkurruese në treg, ashtu si kundër edhe për të tjera profesione. Procesi integrimit kërkon një rritje të numrit të shkruesve të drafteve ligjore, janë rreth 4000 e kusur akte ligjore dhe në ligjore që duan adoptuar në Bashkimin Evropian. Edhe për këtë kemi nevojë të rrisim pagat dhe të kemi më të mirët në shërbim të shtetit, deri tek agronom e të tjera profesione në pikat ndryshme të shtetit që do të bëjnë që të ketë shumë më tepër interes nga profesionistët, por njëkohësisht do të sjellim lart edhe sistemin e pagave. Nga ana tjetër, me ligjin për tratimin mbi të ardhurat personale që së shpejti kalon në parlament, heqim plotësisht taksimin mbi pagën deri në pagën 50.000 lekë të reja. Me rritjen e pagës minimale 40.000 lekë bëjmë një ajustim dhe do të kemi një rritje të pagave brenda për brenda piramidës. Kemi taksën e jashtëzakonshme mbi prodhuesit të mëdhenj eksportues të energjisë që pastaj, siç e kemi thënë, do t'ja dedikojmë me prioritet pensionistëve. Dhe të gjitha këto së bashku, shoqëruar me rritjen e ndjeshme të investimeve të huaja direkte dhe investimeve private direkte, sidomos në turizëm, na bëjnë ta shikojmë me optimizëm të nesërmen, por mbi të gjitha janë të rëndësishme në këtë moment që të ndahen me njerëzit, në ndërkohën që do të angazhohemi dhe një debat publik me sipërmarrjen private për të krijuar një mirë kuptim kombëtar mbi nevojën e rritjes së pagave dhe e deklarimit të pagave reale për punojësit e sipërmarrjes private, sepse është themelore për burimet njerëzore, është themelore për të pasur njerëzit e duhur në mënyrë që sipërmarrjet të lulëzojnë. Përndryshe, të gjithë do të vuajnë nga shtrëngimet e kësaj natyre dhe
nga lodrat dhe truket që kanë bërë me pagat në shkollë. Se tani kemi ditur është paket fushate, zoti kryeminist? Për partinë demokratike jo me instrumental ligjor. Nuk e dëgjova. A keni ndikuar ju me pushtetin që keni vendimin e gjykatës siç ju akuzojnë? Shiko, unë e kam thënë dhe përsëris nuk merrem, nuk kam asnjë disponim të merrem me polemika të politikës së gërgërgërit përditshëm. Nëse kemi kohë në dispozicion dhe energjit nuk na mungojnë, le t'i vëmë në shërbim të temave që janë tema me vlerë dhe me rëndësi. Ai Kale ka kërkuar bashkëpunim me qytetarët shqiptar për të denoncuar rastet e trafikut të drogës. A është kjo shenjë mosbesimi ndaj institucioneve ligjzbatuese shqiptare? Këto janë gjitha komente të politikës së gërgërgërit, nuk kanë lidhje me mua. Zoti Rama, ai keni gati kandidatët që do zbrisnin në fushë për 14 maj dhe ku do të instrumentalizoni? Paka shumë, po. Aty ku faktikisht ka pasur dakordësi dhe ka pasur, si thuash, sinkronizim rreth kandidatëve të caktuar që janë aktualisht kryetar bashkie, ka vazhduar natyrshëm procesi. Zyrtarisimi përfundimtar do të bëhet si gjithmonë para se sa kandidatët regjistrohen zyrtarisht. Po pak a shumë jemi në linjat përgjithshme, e dim se cila do të jetë skuadra e qytetarëve bashkive. Për Vlorën. Nuk flasim për emra konkret, flasim për. Kryeminist, nga sondazhet e Partisë Socialiste, cilët janë tre kryefashkiakët më të votuar dhe tre më pak të votuarit? Nuk mundi ndajmë kështu, po si që kam betur aty në murë në lumin e Vlorës, ajo memorandumi i Kuçit, do bëjmë një memorandum tjetër, nuk e di se ku do ta bëjmë. Do ta bëni sot kryeministe? Jo, akoma jo, edhe do t'ja u jap rezultatin. A do të vazhdoj Partia Socialiste me ndryshime ligjore në ligjin për dekriminalizimin dhe në ligjin për partitë politike për të heshtur nga politika jone? Nuk kemi asnjë gjë me persona të posaçëm dhe nuk nisemi nga persona të posaçëm kur bëjmë ligje, po për spiunet, po patjetër do marrim masë. Kryeministër, sa është pritshmëria, çfarë rezultati prisin në këto zgjedhje të 14 majit? Mendoj që do fitojmë shumë bindshëm, por për hir të vërtetës dua të jem shumë i drejtë për drejtë me ju. Fitoria kur ke përballë kundërshtar të tillë në aspektin aritmetik është minimumi. Ne duhet të shkojmë për te i fitores aritmetike, sepse të hysh në fush me kundërshtarë që nuk janë në lartësinë e dur dhe janë deri dhe të padenjë për të qënë në fush, nuk është e vështirë të fitosh. Çështja është të shkosh për te i fitores aritmetike. Edhe kjo do të thotë më shumë me njerëzit, më shumë për njerëzit, sepse këto lloj situatash rrezikojnë shumë të shkëpusin nga njerëzit, duke qenë se kur vjen puna tek fitore aritmetike, nuk ka asnjëherë fitore të lehtë, po gjërat nuk janë aq të vështira sa që janë kur duhet merresh me pagat, kur duhet merresh me mbështetje më shumë për pensionistët, kur duhet merresh për mbështetje më shumë për profesionistët, kur duhet merresh me investimet, kur duhet merresh me ecurinë, shumë gjërave të tjera. Kështu që kjo është sfida në cilën ne duhet të përqendrohemi shumë më tepër, ndërsa politikën e gërgërgërit duhet t'ja lëmë të shkuarës. Kjo më është tani, është për të fushate, në tje roga, që të përgjëtë dhe të ne, për fatë të mirë, nuk kemi nevojë të bëjmë gjëra të tilla për të fituar zgjedhje. Ne zgjedhje fitojmë dhe pa bërë asgjë ato, sepse e thash, për fat keq, kundërshtarët janë nën nivelin e pritshmërive minimale të publikut shqiptar. Keni kontribuar ju, zoti kryeministër, në këtë gjë që kundërshtarët të mohojnë drejta e vulës së tyre dhe logos së tyre zyrtare? O zot, vula.
Zotë Kryeministër, pse kërkesën për regjistrim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk e dhat me firmën tuaj, nuk e dorëzuat me firmën tuaj, por e deleguat? Nuk e di çfarë është. Kërkesën për të regjistruar si parti politike për garën e 14 maj të Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pse e deleguat tek përfaqësuesi ligjor? E kam bërë këtë punë shumë herë, shumë shpesh. Do të thotë burokratike, çfarë do të thotë? Do të thotë se prej në pak më sigur. A është tërhequr qeveria nga vendimi për bonusin ndaj pensionistëve ndaj pjesa e zakonshme për prodhuesit e rrethës? Po pse duhet të rrihet qeveria nga kjo dhe kush e tha këtë? Pse duhet të krijoni histori nga hiçi? Ibrahim tha që nuk e kemi një politikë të tillë. Nuk tha kështu, edhe ju kam thënë shpesh herë, Shqipja është gjuhë shumë e bukur dhe duhet parë dhe duhet trajtuar me shumë kujdes, sepse është pasuria më e madhe që kemi. Edhe ministra nuk ka thënë fare që nuk kemi një politikë të tillë. E keni pyetur për shpërblime tani, ndërkohë që ne kemi folur për diçka tjetër. Taksa, dhe po t'i referoni atyre që kemi thënë, është që taksa e jashtëzakonshme do të mblidhet dhe do të shikohet në muajin prill dhe pastaj mbi bazën e asaj që do të mbledhim do të bëjmë edhe dedikimin për pensionistët. Zotë Rama, pas deklaratës suaj ndaj zotit Ameta, kam kemi thënë do të mbledhim taksën në prill. Kemi thënë do të mbledhim taksën në prill. Tani a është taksa në 30 prill, a është në 1 maj? Kjo nuk besoj se është një arsye për na humbur kohën e përbashkët punë. Zotë Rama, pas deklaratës suaj për zotin Ameta, ish numri 2 i qeverisë suaj, ka deklaruar dhe ju ka çuar një mesazh duke thënë që zoti Rama duhet të bëjë rol në kryeministë dhe jo gjykatës. Nëse unë do kisha bërë rol në gjykatës, gjëra do kishin qenë shumë më keq për ata që duan që unë të bëj gjykatës në bashkë.